dashur bashkëqytetar, dy ngjarje në një herë kohor prej më pak se 12 orësh ditën e djeshme janë dëshmi se shteti ka rënë. Se sot Shqipëria nuk ka rend publik dhe siguri. Se policia është kthyer në një band që për pushtetin ilegjitim të marrë me krimin, i ka lënë dorë të lirë krimit dhe po dhunon në mënyrë shtazarake qytetarët. Dje, në orën 5:30 të mëngjesit, policia hyri në për banesat e banorve në fund të bulevardit 3 dhe hodhi gaz lotësielës brenda shtëpive, ku ishin pranishëm edhe të mitur nga mosha 3 vjeç e sipër. Nga përplasja, mes banorve në mbrojtjet shtëpive të tyre, tre qytetarë përfunduan në spital, në mjetë cilve një 76 vjeçar me qarin kokë që u operua, një grua me thyrje këmbe dhe një tjetër me fraktura. 10 qytetarë u shoqëruan në polici, të gjitha gra dhe 4 prej cilave minorene përfshirë një fëmijë 5 vjeç. Që nga protesta e 16 shkurtit janë shoqëruar 114 qytetarë dhe janë arrestuar 52. Policia po përdoret vetëm për një qëllim. Luftën kundër popullit, luftën kundër njerëzve të pafajshëm që mbrojnë shtëpitë e tyre. Në këto 2 muaj është përdorur gaz helmues më shumë se në gjithë historinë e Shqipërisë. Ndërkohë nuk ka asnjë përpjekje për të luftuar krimin. Vrasjet, tritoli dhe grabitjet me armë në mes të ditës po trondisin çdo ditë sigurinë në mes të qyteteve dhe rrugëve tona. I vetmi aktivitet kundër krimit është policia shkoi në vendin e ngjarjes. Kur në Rinas, që është zona me sigurinë më të lartë në vend, kryhet grabitje me armë e avionit të linjës ndërkombëtare në mes të ditës, çdo kush e kupton fare mirë se në çfarë niveli është policia, se në çfarë niveli është katandisur rendi dhe siguria publike. Kjo ndodh kur Shqipëria është bërë qendër e krimit ndërkombëtar, sipas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, bazë operacionesh e rrjeteve kriminale, ku jo vetëm nuk luftohet, por po nxitet pastrimi i parave të krimit nga vetë qeveria me ndërtimet dhe projektet korruptive në ndërtim, incinerator, turizëm dhe PPP. Arsyeja dhe shkaku kryesor i rënjes së shtetit, i mungesës sigurisë për jetën dhe pronën e qytetarëve, është pakti mes krimit dhe qeverisë ilegjitime, të ardhur në pushtet me ndihmën e krimit. Dhënia fund e këtij regjimi është sot emergjencë kombëtare. Prandaj protestojmë të shtunën me 13 prill në Tiranë. Rruga e vetme për zgjidhjen e kësaj emergjence kombëtare, për kthimin e shtetit si garantues të ligjit, rendit dhe sigurisë publike, është bashkimi të gjithë shqiptarëve në betejën kundër padrejtësisë, krimit dhe korrupsionit për sigurinë, jetën dhe mirëqenien e çdo shqiptari. Ju faleminderit.